shpreh ofenduar nga komenti i tij, Arber Hajdari injoron Olta Gixharin. Mbrëmja e djeshme në Big Brother VIP Albania ka rezervuar debate të shumta. Të gjithë banorët janë përballur me sjelljet e tyre të bëra gjatë javës në shtëpi. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Ku duke thënë se kanë bizdëruar sharje dhe ofendimet mes njëri tjetrit. Teksa këto sjellje janë komentuar në studio, nuk ka munguar dhe ndërhyrje sigurisht e opinionistëve të Big Brother si Jacqueline Lekatari dhe Arber Hajdari. Kjo është puna e tyre. Në një moment Arbri është drejtuar Olta Gixharit duke i thënë se bën zhurmuesen. Ky epitet nuk i ka pëlqyer as pak aktorit, se cila e ka konsideruar si bullizëm. Teksa Arbani ka kërkuar Arbrit të përgjigjet Oltës, ai ka zgjedhur të injorojë duke shprehur: "Nuk kam çfarë të përgjigjem."